Jo me kajt, a kena thonë që s'kena me kajt? Kena me këcy. Po, unë do me ta shpis, unë do me jashtë, me një pizave, unë një kohë, në fare ke qita, unë nuk të këshos. Zemra jeme. Sasa, na prezanto me bukuroshën. Vlera. Përshëndetje, Vlera. Vlera. është ikona e Gjakovës, e qytetit tonë, është një mik. Hello, be. Hello, be. Jo, jo, ti, a je A u mirë? lodhe, Dini? Jo, jo, nuk u Dini, lodha. hello, Jo, nuk u lodha, Vlera. Ty qysh po doket Big Brotheri dhe Sasa? Urdhno? Qysh po doket Sasa dhe Big Brotheri, Vlera? Qysh po dok në unë në Big Brother, apo më përcjell? A bën një pyetje, nuk më do me shpis, ku në Big Brother, ku Nuk në do me dalë prej shtëpisë, do me nejtë në Big Brother si banore, Dini. Au, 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 au. Mund ta shijosh edhe pak. Sasa, përveç Vlerës ke edhe miq tjerë aty. E tokë e atisë, Big Brother, e me ju pak, në shoki jote, me folë për, Kush po të pëlqen mërana ma shumë? me të shoki jemja. Cili? Që shoki teme. Kush? Në patë kisha, shoki, ma të ka pas. Mirë, për ti përshëndes edhe.